andaj konfront diskutimeve ligjore materiale, të kodit penal publik të Kosovës, si dhe diskutimeve procedurale të kodit procedurës penale të Republikës së Kosovës. Të akuzuarit që kanë, të akuzuarin Shukri Buja, për veprën penale në vazhdimsi dhe në bashkëryrje, peshëndërim pozitës apo autoritet gjyqtar. Ganimi 43 paragrafi 1 kodit penal të Republikës së Kosovës, me dënim me burgim në kozgjate për 3 vitesh, i cili dënim do të ekzekutohet 15 ditë pas përdorshmërisë së pjesës. Pas pranimit të gjykimit të ushtrojnë atë i spandirët.